shumë kurioze të di se cili është ftuari i radhës në televizionin më të papar në vend. Çdo më thon më i papar. Si çdo më thon, televizioni më i papar do thot televizioni më i shikuar, me shikueshmërinë më të lartë. Ah, ti e ke fjalën për ata të dy që ftojnë në sken diku tjetër dhe pastaj bën ato emision. Bolli re rrotull Eneda, publiku tashmë e kuptoi, bëhet fjalë për RTV Kasharin. Ta ndjekim. Shpëgjeti, shpëgjeti, muan. Çeke. Ja ke nge ajo, po s'ja kemi nge në sënësh. Gare. O, çeke, ta cilat me ti, gjithë më kësut, pëjt të ashtë. Po që ka me vajta eftova bine botë, sërë. Ka eftova? Shqipë, të fëshit. Të duhe, të vitua? E, po, unë sa se s'do vita i s'do ta linin, po a i tha do vire, po që? Që do tje? E. A të tje bu, të më tjetë në dytë. Do, po do vjetë se unë e ti para te e kokit bëm... O te akor të dheri, më thëjnë e mua! Do fillojnë! Se tha se o tërë prëvë! Do fillojnë të ashtim! Jemi gati, gati regjia! Gati! Të emision, duhet të ftojmë njëherë, me i duhet të kitë shumë madhe për gjithë ato që janë këtu në sallë, do të vi kandidati për Bashkinë e Tiranës, zoti Erjon Veliaj! Mbrëma! Mi mbrëma të gjithë, mi mbrëma të quna. Quna! A vashë kime këtë quna, qunë! Si jemi sot të rinjë këtu. Po na falë një more zotëri që ju kemi... Edhe tia? Do më japës mua? Mundi provosh jërë, këto janë me numër, rarisht. Qare? Ti ma njënë të, të rjekë. Falemderit shumë. Fillon të një, gati, dhe flëjmë. Fillon, unë kam kolegë të, diti? Si kolegë? Qare? Qa kolegë duha? Qështë një kolegë me këtë tjë? Se kemi shqitur bashkë në të regë. Qa kështë në tregë, qa kështë në tregë me këtë tjë? Unë shqisë jam shalqiqë, u shqisë të fyqë. A, është të përtet? Jo, më falj. Unë kam shqitur në tregu, jam qenë 12 vjeqë, se kam për tur, po ty nuk të mbaj mënd të pazari. E, po, së me mbaj mënd për muan se ti shqis një fiqë, unë shqis një ampor dhe atërë. Edhe unë kam shqitur portokale, kam shqitur portokale. Portokale, në regu. Tani fillojmë me një me pytin e patë direkt të fortë. Zoti kandidat për këta bashkije. Ju, kur keni qenë ministri punës, edhe qeveria juaj, ka përmentua 300.000 vëndë pune. Kuj keni këto 300.000 vëndë pune? Edhe të regoci, kuj keni këto 300.000 vëndë pune? Kjo është të vërtet, e kemi premtuar, do të mbajmë premtimin, po të kujtoj që ka kaluar vetëm një vjet e gjysë, dherë tani kemi regjistruar 93.000 vëndë pune, të kujtoj që 8 vitet e fundit, gjdo vit kemi humbur nga 50.000, pra si jemi ende aty ku kemi premtuar, se kemi edhe pak kohë, po jemi në drejtimin e dur. Kam unë një pyetje për Adashin. Që Adashi? Që Adashi du të Adashi? Adashi që? Adashi të janë me njemër, bu që të gjithë me këtë. Ore, zatori. Qëke? Që e ka Erjon dhe i Thrasineri? Bo. Unë e kam Nasibim Thrasinasi? Bo. Qa s'kuptove këtu ti? Rio më lëme di gjati. O, Adash, gjëmë unë një qikë. Qa u bëme atë qunin që more në krajë qove spitalu? Rita u martua, qa bërja? Kuzuna? Është një qunë. I këtë është këtë? Aji është i komitetit Romë. Aji është i komunitetit. Komunitetit Romë, në regullë. Shko, aji së shmartuar se ishte 2 vjetë që para një viti kur fillova punë, tani është dhe në 3 vjetë. Martuar shpeta ta drejërë. Ta shë e tanë dhe oti. E mirë. Po, unë besoj ke një Tiranë që jep mundësit gjithë dhe.
pavarësisht nga ngjyra e lëkurës, pavarësisht nga mbiemri, pavarësisht nga partia, Elidoni, emri i djalit, është sot i shëruar, është sot në një çerdhe, dhe unë besoj që në një Tiranë solidare ku secili prej nesh me një gest mund ndryshojë jetën e dikujt, atëherë mund të kemi 1 milion gjeste të tilla që ndryshojnë jetën e 1 milion njerëzve. Dakor. Dakor. Unë kam prapë në rregull. Tashi, ti erë vëlla, je çun i ri. Të beson njëri të që jetë qunë i rje, vla. Ta pëdim dhe anje. Tani, mënyra si e thekë të qunë i rje është sukur është një smundje. Unë e kam kompliment fakt që jam qunë i rje. Po, ta jeshtë takë nga mandja i pëndaj pëndaj të pite. Êshtë pak i lodhur. Êshtë i lo. Unë jam... Ja të bështu ti, për. Unë jam djali i ri, me zi pres që ti ri punës të koka në bashkinë e Tiranës, edhe besoj që qënit i ri është diçka pozitive dhe një energji që i ka munguar një Tiranë të përgjumë më këto 4 vjetë. Në rego, dakor. Ka kam unë një pytje. Thonë që ka... që karika... Thonë që karika të prish, prish, me fjatë prish karika. Prish e la karika. Po ti qo, qo rinë karika? Jo, une, jo. Karika pushtetit, karika pushtetit. Tani, kur të ullesh në qofë se ti fiton dhe ullesh në karikën e kretajt, kur të tjetë urdri i paj që të japesh, i paj, me fjatë i paj. Po qa urdri do jabe, do pi i kafet në dedhi vete se geli rrugve, o. Po përgjigjet, lutem shumë. Po dakord, ata sot vet. Ndoshta do kemi kohë për kafe pasi të rregullojmë punët që janë lënë për gjysmën Tiranë. Po unë besoj që gjërat nuk bëhen me urdhra. Njerëzit punojnë në ekip dhe ndonjëherë kur punon në ekip është më mirë se kur je urdhra. Por nëse do kishte një urdhër për dhën, do ishte një sinjal i fortë alarmi për një bashki që ka 4 vjet që fle, po që fle me gërhima. Kështu që urdhri për zgjim do ishte urdhri i parë, edhe për të përveshur mangët për të filluar punën. Por me që përveshje mangët ti, për t'i që se t'kam par ngele lulishteve me karike në dorë. Na shi, futesh kje shkel barin aty, më kape që ka të shatin e punoja të bëthne pëmës aty. Po më rikot më. Edhe shkel barin. Duke qënë se më mban mënd që shistim trek, besoj e mban mënd që unë bëjt qfar doloj punë. E di. Unë besoj që në një bashki që janë punësuar 5.000 veta, se cili duhet bëj punë vetë. Ujësjellësi punë ujësjellësit, pastrimi punë pastrimit, gjelbrimi punë gjelbrimit, ndriçimi punë ndriçimit, po të garantoj që po nuk e bën punën, si apërtoj që ta marrë shatin, kazmën dhe lopatën. Dakor. Mirë, kush janë prioritetet, mund të thuash 2-3 prioritetet, prioritet me fjalë prioritetet e punës tënde, prioritet me fjalë prioritetet. E shoh që je infektuar nga kjo e folur e fushatës me prioritetet, po nëse do një projekt konkret, me që jemi këtu në Kashar, ne kemi një projekt fantastik për atë që quhet liçeni Kasharit, është vetëm te kodra ngjitur, është një pasuri natyrore që njerëzit ende se kanë zbuluar, përveç atyre që jetojnë në fshatin e Kasharit, dhe besoj që do t'i japi Tiranës një hapësirë të re ashtu siç është liçeni i Tiranës. Kemi një projekt tjetër për kampusin universitar, kemi një projekt tjetër për kursitë e bicikletave të autobusëve, kemi një projekt tjetër për daljen nga rruga e Dibrës që do t'i japi një çlirim trafikut Tiranës. Kemi një projekt mbaj çik se mzuri valla, mbaj. Okay, you okay? Po, se mësuar ti me shumë gjera, pëndaj, për rrita që i. O, që mëzuri, ore, hajtë mbretve. Ore, ti që se, dale në ashtë të themi ca halë e tona, ne kishi... Jo, normal që të zuri, se në i bashki që se shbëra si pun, tani që do vloj puna, ti do jesh 5 për ditë. Qa gjetje, ore, neve kishim një klub strëptërizi këtu. Qa patë e tjo të qunë që na e mbile e bere që në rinorat e? Qa të teshë? Mire ka, se shkojmë atje edhe që edhe qare! Po jo, shkojmë atje edhe që ndrojmë 3-4 orë, knaqë që më rinim, reaktoshim. Në regu. Kotë e mbile bere që në rinorë, që në rinorë, që në rinorë, që në rinorë, kotë që në rinorë. Serë, va, qa patë e ti? Më vjen keqë ju kam prishur Terezin, po besoj që shumica dërmuse e qytetit tonë ka më shumë nevoj për qëndra rinore në çdo lagje, për vende ku flitet më shumë për libra, për kulturë, për art, për muzikë. Më vjen keq që u prish klubi striptizmit, po kam ndërmend që den bashkitë bëj më shumë qendra rinore sesa klube, se besoj që klubet mund t'i bëjë dhe privati, s'ka nevojë të bëj bashkia. Me le të kemi. Tani më jemi këtu të flasim pak për kartë. Çka ke? Çat fotosasin. Për kartë. Zotëri. Për kartat e studentit, për kartat e studentit, po të shakë. Kërë përmëtuar kartat e... Si është më konkretisht këpuna e kartat e më gjallë?
Mosha e studentëve është mosha ku edhe vështirësitë ekonomike janë më të mëdha, sepse janë duke shkuar në shkollë dhe nuk është se kanë financa që vijnë nga puna. Dhe besoj që të pasurit e të kartë të studentit është një mundësi për të marrë me çmim më të reduktuar edhe transportin publik, pra udhëtimin me autobus, edhe vajtjen kinema, edhe vajtjen muze dhe në institucione të tjera, dhe besoj që është minimumi që një bashki e madhe si Tirana, për vendin ku vijnë më shumë student për të studiuar, ta ofrojë këtë mundësi për një lehtësi financiare. Dhe besoj që të gjithë studentët dhe prindrit e mirëpresin dhe besoj gjithë ju që jeni studentë e mirëpresin. Domethënë, ti nasi do bësh me ka do bësh me ka me... Po unë e kam një edhe. Si shëtu? E kam. Po do sa do bësh me kartë studenti, me kartë studenti. Po atë sa është dhe umë, që ku të vati më ndje? Po pëse ke kartë tje? Si s'ka me, unë jam të Universiteti Francesi Lushnjës. Më falë që ndërhysës, duhet të fusë undën të punë private. Po, pa tjetë. Kjo Universiteti Francesi Lushnjës është hapur akoma? Unë lekët kam dhe, nuk e dinë është që është bërë me. Tani që me që jemi gati nga fundi, ka një mesaj të pasë për ty, për gjitha që nëjse një qeshor të shkojnë të votojnë? Mesaj është shumë i thjeshtë. Për te i partive, për te i të majtës dhe të djathës, ka një Tiranë që ka 4 vite që në rastin më të mirë s'ka bërë asgjë, në rastin më të keqë ka shkuar kundra vajtje. Unë besoj që duhet shkojnë drejtimin e dur për disa arsye. Sepse në këto zgjedhje vendoset dhe votohet për çerdhet ku do shkojnë fëmijët, për kofshtet që do ngrohen, për shkollat ku do shkojnë të rinjtë e këtij qyteti, për ndriçimin, për mbledhjen e pastërtisë dhe të plerave, dhe këto janë çështjet e rëndësishme, jo çështjet e mëdha të partive. Ndaj, nëse kjo është oferta që impresionon qytetarët, këto janë nevojat e tyre, unë besoj që ky është drejtimi i dur për Tiranën tonë, që e duam të gjithë. Dakor. Atëre ishte me ne kandidati për kryetar bashkisë, zoti Erjon Veliaj. Atëre, hajde këtu.